që dikush nga ju, qoftë ky Labi apo kushdo tjetër, luan me gjëra nga jashtë, më besoni që ai që do ta bëjë këtë gjë, ai do dali jashtëzakonisht shumë keq në publik. Kështu që mos u merakosni fare. Mirë. Madje lutuni që ta bëjë. Mirë. Jo, nuk lutem. Banor. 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 Kam të drejtën time të flas me Oltën. Banor. Jo vetëm ti më zemër. Banor, të gjithë keni të drejtën sepse është një prime. Flisni se s'ju pengoj. Zoti madh, mendim për gjithçka. Banor. Flisni se Po kalojmë te diçka tjetër. Sikundër jeni informuar dje, Dolce ka një situatë të pambyllur jashtë. Vëllai i madh e njoftoi atë 24 orë përpara për të mos e lënë këtë njoftim të i vinte rëndë gjatë prajmit. Dolce. Po, Alaudin. Nuk e di nëse ti e ke marrë vendimin, edhe pse ndoshta nuk ke rrugëzgjidhje tjetër. Gjyqi është të hënën në Itali. Po. Dhe jam shumë i po. keqardhur që po ndodh kështu, Dolce. Unë më shumë se ju, Alaudin. Kam që duhet të largohem nga shtëpia Big Brother për çështje siç e the ti. Më vjen shumë keq, po unë duhet të largohem nga kjo shtëpi. Mirë. Jam shumë keq. Dhe i ndodh që të largohet një njeriu të mirë. Një sekond. Dolce. Alaudin. Është momenti që të përshëndetesh me banorët dhe të vish këtu në studio po. nga lavenderia. Okej. E do mirë të kafe, Dolce. Hmm.